dridh. Mendjen që mos ta dridh. Si turbulenc. Mendjen mos ta qëndis. I trapis se do ngec nëpër turbulenc. Si diskotek e nxehtë. Futja jone para le të jetë e nxehtë. Futja jone para le të vdes, le të vdes. Sonte dashuria le të na ec. Le të kemi turbulenc. Le të kemi turbulenc. Le të kemi turbulenc. Le të kemi turbulenc, le kemi turbulenc, të kemi turbulenc. Le kemi turbulenc, le kemi turbulenc, le kemi turbulenc. Si diskotek e nxehtë, futja jone para le të jetë e nxehtë. Futja jone para le të vdes, le të vdes. Sonte dashuria le të na ec. Si diskotek e nxehtë, futja jone para le të jetë e nxehtë. Futja jone para le të vdes, le të vdes. Sonte dashuria le të na ec. Le të kemi turbulenc, le të kemi turbulenc. Po sa po u rikthyem në show programin e juaj Odeon, sigurisht sonte e kemi bu një farë lloj ndryshimi që në fillim. Për shkak të interesimit të madh të kandidatëve për audicion në Odeon, sonte kemi vendosur t'ja kushtojmë një pjesë goxha të madhe të këtij show programit. Po e shoh që Agja Sali qenë ka pozicionu në vendin e vetë si antar ose kryetar i jurisë. Kryetar i jurisë. Kryetar i jurisë, gjithashtu edhe Lorën e kemi pranë Antare. Po, mirë po, për më ju bashkangjit unë jurisë nderuar, unë e ftoj Valbonën me udhëheq këtë proces ose këtë procedurë të audicionit. Në duartrokitjet e juaja e ftoj Valbonën. Valbona! Eja Valbona! Mirë mbrëma shikues të nderuar. Jemi këtu në emisionin më të ri, emisionin Kallxoje Veten. Në këtë emision apo audicion do të kemi jurin ton të mrekullueshme, Miri e Bra, këngëtarën ton. Një duartrokitje. Po ashtu edhe Lora Brahen, këngëtarën ton të mirënjohur. Dhe Saliun, kompozitorin ton të madh. Faleminderit. Atëherë, fjalën ja do jurisë për të vlerësuar kandidatët. Faleminderit. Uha. Agja Sali? Fal babaç. Apo fillojmë? Valbona, po na i thirr kandidatët? Hajde, ftojmë me kandidat, inshallah i mirë. Qa bot, Gjilfidane, hajde, hajde. Qore marë Hajde, zajme Gjilfidane, kina me kallë qa bot, ani mirë, avlat. Po Gjilfidane, dhe sa djeva lot. Hajde Gjilfidane, të më dreshi kyt një here. E, po, më thotë të dreshi. Hajde, qa që Gjilfidane, hajde mirë, Juria, qa bot, qa kini pun, që që kini nonën, babën, që kini tetën, Ja, ja, mos vet për nona. Baqina lone, sa pjau haqurapa, ta që po bërje, që po bërje, që po bërje, që po bërje. Veç majtët po ma han. E, hë, që tek, bërje, që Kushia je mirë. Apo rritët? Si Van Domi. Oh. Mos ma ngus Gjilfidane se si ta kaj nënë shuplakat pyti këmba të të. A more vesh? Mirë mrama, mirë se erdhi, mirë se erdhët, ju lutem prezantohuni edhe na tregoni çka jeni ju dy mes vete. Fol më treme tash se po thu Xhaviti s'po me fol, fol kallzoj fytyrën tënde që tash. Fol bëre ti, po je ti burri ajo? Unë jam burri, ama bëll burri ka fol, fol tash ti se po thu Xhaviti nuk po fol, fol tash koja. Hajde, jepja dikon. Po burri është Gjilfidani i Unë jam Xhaviti, kjo është zemra jeme, është Gjilfidania, jam e martu me që 30 vjet, ama kallzona që ti shumë përshtat bja peshe sot përshtat shumë jena si zemra. Po shumë bukur po Si dukeni. me kon për një none. Faleminderit keq që shtu na thoj pasha shpirtin e Hajde. nonës. Krejt që shtu na thoj shnet, inshallah po flas tam drejt që fyti tash. Dhe. Hec për punësh të shpia, vllavi jam për për punësh në emision, për të i budalla çka je. A ja jo, po pak Qashtu? hapësirë. Po. Më dreme për të kallzoj diçka kur jena martue me këto. A po din ato trimbulina që janë me kthye kështu? Trampolina. Trampolina që ashtu më thanë se neve na dështrojnë ai hajna. Trampolina, të po di që me kthye kështu? Po, Aha. tram, trampolina. Trampolina. Jem kënaq, jem kënaq me këto. Se veç kum hyp unë bashkë, thesha hopa, hopa, luajm topa me këto. Një herë kum pas me shku me blesh sheqer në qytet, nuk kisha pare me dal me autobus. Po. Veç e më hyp ty, ke ka ba, veç e ka shfry barkun. Ta nuk pe shfry keq se kur t'i dha gjyrë Rusia ti në kampionat. Ta kjo jo më Ma, zë. Po. Veç e ka shfry barkun vët, kur më ka gjuhën shitore ta njëri tha hoxha vi, thash ama do sheqer se për takojnë orën që tu, më ka da sheqer ja kum dhanë. Qysh u ktheve tani? Motra kësaj më ka kthye, se dhe motra kësaj keq qështu është, ai më ka kthy tani qytet me bashkë fat. Drejt e dhomë kum hije, pasha shpirtin një vore, ta kum kthye orën e se për tani. Apo sprovoni veten, apo na kallzoni për shka jeni ora, shka doni Po me shik bo? vllavia, ma shka, shka, po shka. Me spro, me kallzu veten këtu. Çka me kallzu? Du kallzoni gjës gjës. A keni, a keni pregadit diçka? Ka keni pregadit? Po bëre po natë përgatitje na gjithmonë. Po më tremet pregadit jena na. A po do mu puthur me Gjylfidanën? Po. Jo, jo. Po larg. Jo, jo. Qa po do ti kallzoj me qa po do ti kallzoj vllavia? A do me knu naj kong? Me knu, A, me knu. vllavia ma po do këtë që kena punë të edhe me knua. Hej, hej! Hajni të bo, ma betë s'kem të bo, hajde ma vllavi jem! Heq me motre e me se me tërë aty tash ki Gjylfidane, Tani kip, pak, pak, kip, Gjylfidane, Mere, mere. Gjylfidane, Gjylfidane, tash, tash që Gjylfidane, tan, tan, bën sallat. Ë, Zotri, zotri Xhavit, zotri Xhavit, Xhavita, po, Xhavita, je Xhaviti ti, po, se... Faleminderit, hera e parë dikush im ka thonë zotri, u Zotri- merr me kaq pasha shpirtin e nënës. Ja, ja, u merr s'ki me nevojë, kaq po. pasha Zotri shpirtin Xhavit, e zotri nënës, Xhavit. u merr me kaq pasha shpirtin e nënës. Zoja, Zoja Gjylfidane. A e dini ju që keni hy më një audicion? Do me thonë, këtu keni ardhë, du të me performu Veç diçka. a dini dhe ju që që të audicion jem fut Gjylfidane dhe Xhaviti, a A dini? e di di? Zotri ë, Xhaviti dhe Po, po, zotri- tre mos pa ty që ato zotri se po ma Zotri, qef komplet trupi të ka zotri, të kërpi Xhavit pasha shpirtin e nënës. Zoti, jeni orë një një jurim profesionale, plus ma të mirë. Lora, po atë diçka me pyet se Po se nuk u nal ke tu fole, thash prit nalu ndëgjoj se po të pyet kryetari i Ko ka jurisë. humorist ai plaki. Edhe mu po më do këtë. A ç'dini me kesh? Po. Gjunaqis po bën humor me Shmirin. Hajde, kallzone Mirë, veten. na me qenë si na martue, ka dur fjala me qenë se. Me qenë e Na- me qenë se Me qenë se më durti ka koja nonën. Na me Gjylfidanën, kur i na martu, i na martu pa dashëm, edhe se keni pas qef me knue shumë, kena pas shumë që me kon me dashëm, sidomos kur pret torti aty me kthye kështu me Gjylfidanën. A po din, Vallëze. a mos e kena pas rastin, edhe kur s'ja kum futu nazën në gisht, e po dojna me knu kongën, o ma ki gishti për unaze. Ma ki gishtin gishtin për për unaz. unaz? Po. Se që gishti këto, po uraza jo. Se sa ke vu. Ani me rëndësi motre jeme, unazën s'ja kum shti, po me rëndësi. Pjesëmarrja. Që? Po. Që? Shtinja. Po t'ja shti motre me për një hava A nalim dritën. Kullov. E deshte, njëri tjetri përqafu. Zemra tona kur pa janda Për e njëra tjetrën ta shuru Po ti ka se ke gishtin e dreqin e ki. Marte, shtinja të voglin Ha? As të voglin s'po Ja janë motër zëna do të mi t'ja shti që Ja i to. kam gishtat unik i kam. Ata që shtin e të vogël. Ani, a pe kë, Hajde, këndojmë hajde, kongën, kallzone, ë, pe këndojmë kongën ë, O ma ke gishtin për unaz, bashkë për unaz. Gishtin e kësajna. Ma Po, ki hajde, gishtin hajde. për unoza qafes. Orkestra jemi gati, hajde ago. Hajde, hajde, motër, hajde. O ma ke gishtin Gjylfidane për unaze. O ma ke gishtin Gjylfidane për unaze. O more Xhavi. Keshtu motra jeme Per hajde. unaze fjale. Vallahi Jalo, nëna ma ka boje Që Gjylfidane prej meje, sa mi lujtë nat. Motra me pitremi, lujtë vetë i qanere. Kadal. As unë as unë s'ma ki vru, as kur do ik, edhe po më du mu hik mi Hiq anera Gjylfidane, hiq anera Gjylfidane, hiq anera Gjylfidane. Gjylfidane rriq ashtu moti që na kanë qishtu, ë, për vetes. Që nuk ka me vetë, na ka shpirtin e nënës, ë. Gjylfidane ti e di që ti du. Xhavit, I love you. Ti të dua shqip, ti sa gjithë të të me do. Te dua. Sa livalle ka në katun, sa lop ka në sheher. Qa është Xhaviti ti? Të don shumë. Po, e di që do. Qa është Gjylfidane? Edhe unë ty të du. Po, qa është, më fali se nashta se keni pyet për flokat ku i ka marrë. E ku i ke marrë këto E flokë? kina prish një ambuli këto, shebe që në konë Ah, ambulia, po. na bom ambulia, po. Dëgjoni, Krejt Po. Xhaviti mi ka beru. Po, keni një zha të bukur. e kem. Tri lerat i keni jo bash në ven. Me kam prishin luftë, më vëlla. Notat e madhe të mëdha i keni të vogla. Nuk i mësoj ke vëllavi jem. E notat e vogla i keni të mëdha. Mëdhoja se me të njoh shumë, Po distononi. distonojmë pse qashtu. Dhe kjo shkakton ramje të bllokut të B termocentralit Kosova. A ka mundësi me fol shqip vëllavi jem, qa ke qaje nota la Shqip kështu folën, e se këto a kom kryu në blerë e fildisht. Qa ke qaje me gritë dhe stu? Çka? Ve, veti veti gju. Me gritë dhe stu, qa ke? Qaja, qaja, veti gju. Intonativisht nuk keni qenë në akord. A shi, tash me kuptoj, fol vëllavi jem qështu. Po, Fol vëllavi jem qështu. Kjo është Pe shqip, kuptoj jo unë si qa ti. po thu qështu. Po pe veç unë e shi kam, qito. unë e kam të përkthyen e për japonishtes. Po e Mirë. kuptova vëllavi jem qashtu, a për nërë, po do me. Xhavit, Jo. Çka do me bo Xhavit? zotri Xhavit. Fol më të. A keni noj, a keni pregatit diçka tjetër përveç kësaj këngës për më na, që me thonë, me Për më na bind pak Bind, neve. Me Po më prezentu trem ju këme vetën po me më trem, bind. ma taknona, Gjylfidane kazerta me ekshta që e kena raketet qëtësi. Po, Po, e kela, kela na. a keni, a? Po, Hajde, po, do. hajde zoja Gjylfidane. Hajde shkoj vëllavi jem qashtu, hajde Diçka për të më na tonë, kno, kreshi më na tash. bind, Jo, mirë. bo ka gjatë si zhek, na kajt nona. 1, 2. Bravo, bravo, he, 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 bravo, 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 he, he. Rageta tipsi, Gjylfidan ja si seksi. Rageta tipsi, Gjylfidan ja shumë seksi. Rangeta tipsi, Xhaviti jem zotri. Qashtu motre, ame. Rangeta tipsi, Xhaviti jem zotri. Rangeta tipsi, Rangeta sahan. Qashtu zahan, motre. ame. Rangeta tipsi, Rangeta sahan. Rangeta jem. Vallahi aslan, Yaşa bittiye, vallahi aslan. Kale kale Gjylfidane, kale kale mera kita. Kale kale Gjylfidane, kale mera mera kita. Yelelele, uh yelelele, uh yelelele, lelelele, uh lelelele, ih lelelele, uh lelelele, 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 le. Ata E kupton motrame. Ah, E sharo, kupton sharo, motrame. E sharo. kupton motrame. Faleminderit shumë të zemrën. Po thushe e ke kolla. Po thon vëllavi jam, po ja nonën. Po ne jena profesionista bëre? Profe, jo profesionista, jena dy herë Ka për ta profesionista. mërë me të shantare jori. A po doni më Unë- Ti daj farë lloj konkluzioni. Unë, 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 për mu kalone. Faleminderit që më rëndësi për ty me kalu. Po, Edhe për mu kalane. Të zemrën faleminderit. Bravo, që të faleminderit. Vallahi për mu s'kaloni. Pse ne kalojmë apo do me të bind edhe ty që kalojna? Apo Hajt do me bind, të qysh do më bind? Apo do me të bind? Hajt. Na familjarisht me non, me bob, me motër, me teza, këtë muzikon ta jena. Apo do me ta thirr vllavin e vogël? Ku natin e kësajna, apo do? Thjere mëre? Gjemshit, hajde! Gjemshit! Gjemshit! Hajde Gjemshit! Që mbrapa e ki, mbrapa e ki. Ku je Gjemshit të hot zemën? Që kjo Gjemshit i motra jeme? Kunat, qysh je kunat? A që kjo është Gjemshiti vllavi jot i E, vogël? po që kjo Gjemshit i motra jeme, që kjo e daldisa tu he ke. Hajde, Gjemshit Ama pak. his po përngjan me me Po se ty, kjo me hiç. nonën tjetër motra jeme, ai nona jonë po. Kjo me nonën tjetër. Hajde. Gjemshit, çka Hajde. na ke përgatitur sonta? Do më na Gjemshit, kthejsh, na do unë me e kallzoj kthya. Gjemshit, na kina knuat të na llojet. Kno vllavi jam diçka për dashma për këna gjë që jep ja zorin, po motra jeme ka. Hajde më bindi qysh. Ah, e pjeti të ndërë. Baba ilüme maşallah Qitë valë të Jum janë ana që priti Djalin sot për me martu Baba ilüme maşallah Qitë valë të Jum janë ana që priti Djalin sot për me martu Gjithë me valë du përtoj Yni nuk s'ka po Vjen të pani Vjen të pani që të një Kënë se. nusja në oborr Vjen tu pa një çiftelia. Kërcet pushka dhe alltia. Bravo, që, që, që. Atë kina koll! Është ti. Atë kina koll! Atë kina koll, vlla më kam zë drejt. Jo. Mos, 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 mos. Roja keqe. Që ja u zbardhi fytyrën juve. Normal na zbardhë dhe Bravo. Leonita na tona shtash kur të Bravo. palloma të lekta. Bravo. Hajde shkojmë. Urime, urime, suksese, Faleminderit, vazhdojmë, suksese, radhë nusën ta kena këndu, suksese, Gjepshit, vazhdojmë. faleminderit shumë, gjepshit. Faleminderit. Faleminderit.